Numri udhëtarëve që kanë zgjedhur tragetin për të mbërritur në vend lindje apo për të shkuar drejt vendeve të tyre të punës ka rënë disi në krahasim me vitin e kaluar. Konkurenca që format e tjera të transportit, kryesisht ai ajror, i cili ka ulur disi çmimet, ka dhënë ndikimin e vet. Nga ana tjetër, edhe rregullimi i infrastrukturës rrugore, jo vetëm në vendin tonë, por edhe në vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, ka bërë që mjaft për emigrantëve që vijnë në vend lindje të përdorin automjetet e tyre. Burimet zyrtare të autoritetit portual të Durrësit bëjnë të ditur se nga janari deri në fund të korrikut, në vendin tonë kanë hyrë 156.000 udhëtarë. Ndërkohë, po i njëjti numër udhëtarësh është larguar nga vendi duke përdorur tragetet. Numri i përgjithshëm në hyrje e dalje për këto 7 muaj është pak më shumë se 310.000, numër ky që është 5% më i ulët se sa ai i vitit të kaluar, për të njëjtën periudhë kohore. Por ajo që vihet re është se ka një rritje të përdorimit të tragetit nga shtetasit shqiptar. Që nga fillimi i këtij viti, më shumë se 206.000 shtetas shqiptar kanë udhëtuar me traget, numër ky që është më i lartë se sa ai i të njëjtës periudhë të vitit të kaluar. Përmes trageteve në portin e Durrësit kanë hyrë dhe dalë mbi 54.000 automjete, gjë që tregon se tragedin e zgjedhin pikërisht ata emigrantë që në vend lindje vijnë familjarisht së bashku me automjetet. Megjithatë, ka disa vite tashmë që numri udhëtarëve që kalojnë përmes portit të Durrësit është në rëndje, duke u larguar gjithnjë më tepër kohrave kur me traget lëviznin më shumë se 1 milion njerëz në vit.